Mirësia më e madhe që kemi ne në këtë fe është se themi Zoti është një, e adhurimet tona, e përgjërimet tona, e dedikimet tona duhet i kushtohen vetëm Allahut. Dhe se çdo lloj adhurimi duhet i kushtohet vetëm atij. Po lexoja sot në përlajme ku flitej për një peligrinazh. Thash Allah Allah, thash haxhi sa ka marru. Musliman thash me veten time sa janë kthy nga haxhi. Thash si pas ka haxh tjetër përveç haxhit islam. Haxhit që muslimantë bëjnë në Qabe. Haxhit që muslimantë i përgjigjen nga gjithë bota duke thënë lebejk Allahumme lebejk, lebejk la sherike leke lebejk, innel hamde wa ni'mete leke wal mulk la sherike leke. Thash haxh, peligrinazh, çfarë ka ndodhur? Çfarë ka bova ki? Atje muslimanët ku shkojnë, madhërojnë, dhirësojnë, njësojnë, lartësojnë Allahun xhelle xhelaluhu dhe ati i ofrojnë kurbanet. Se Allahu xhelle xhelaluhu mësoi profetin e tij në Kur'an dhe tha: "Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar." Kurbani im i kushtohet vetëm Allahut. Ndërkohë që ka prej muslimanëve që shkojnë bëjnë haxh tjetër, diku tjetër jo në Qabën e Madhnushme. Ndërkohë që ka prej muslimanëve që i kushtojnë kurbanet e tyre si flijim për varre, për të vdekur. Hasha lillah. Allahu është patmeta. Jo vallahi, kjo nuk është e vërteta. Fesalli li rabbike wenhar. Allahut lutju dhe vetëm ati kushtoja kurbanin, thot Allahu në surën El Kauther. E nuk mundet që një besimtar që beson Allahun dhe botën tjetër dhe i thot vetës musliman dhe thot la ilaha illallah, t'ja kushtoj kurbanin dikujt tjetër përveç Allahut, apo të thiri kurban për dikujt tjetër jo për Allahun. Kushdo qoftë, si do qoftë, edhe nëse do t'ishte personi që i theret kurbani engjëm, edhe nëse do t'ishte pejgamber, edhe nëse do t'ishte evlija, në momentin që ja kushton kurbanin dikujt tjetër përveç Allahut, nuk je më në sektorin esleme wa amen, po je në sektorin kefera wa eshrek. Nuk je në sektorin musliman dhe besimtar, po je në sektorin idhujtari dhe mohim. Nuk është kjo fjala ime, është fjala e Allahut në Kur'an. Po mirë, në qofë se njerëzit shkojnë atë edhe e bëjnë kurbanin, po thonë bismillah kur e therin, përgjigja është shumë e thjesht. Edhe si kur thonë bismillah, po e therin me njetin e asaj gjës që është aty, që se këziston fare, i kanë bo shok Allahut, se nuk e bën të uhidin thjesht fjala bismillah. Po besimi i njeriut dhe në momentin që a i shkon me kurban dhe e therë atje, edhe nëse do të bën të bismillah, kjo prap nuk bën dobi. Nuk i bën dobi, sepse shumë e thjesht, nuk është ky vend një vend për cilin ka thënë Allahu që më therni kurbanet në filan vend. Jo, pa atje ka ardhë filani, ka pas kokën sjetull ka ardhë. Ora, janë vetë këta njerëz apo jo? Po edhe sikur të kishte ardhur ai me kokën sjetull atje në mal. Edhe sikur të kishte ardhur, kjo nuk legjimiton me bë kurbane për të. Apo tek ai, apo pranë varrit të tij. Nuk e legjimiton, edhe nëse do të ishte e vërtet. Nuk e bën halal dhe të lejuar, edhe nëse thuhet bismillah. Sepse ti nuk mund veçosh një vend mbi sipërfaqen e tokës për të bërë në të ndonjë adhurim, përderisa s'ka për të argument special dhe specifik. Prandaj kujdes. Haxhi bëhet në Qabe,
Kurbanet bëhen atje. Kurbanet bëhen për Kurban Bajram. Ndërsa gjërat tilla ma enzel Allahu biha min sultan. Ska ardhë një argument nga Zoti apo i dërguari i Tij sallallahu alaihi wasallam, prandaj ti këshillojmë të dashmit ton dhe robët ton dhe njerëzit tan, ata që na dhënë shpirti për ta, po edhe ata që nuk na dhënë shpirti për ta, ti këshillojmë dhe t'ju themi se ky akt dhe ky veprim është shumë i rëndë tek Allahu Zoti i gjithësisë. Se Allahu e ka thënë në Kur'an, e zeza mbi të bardh, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma dun dhalika limen yasha. Allahu shirkun dhe idhujtarin nuk e fal kurr, e çdo gjë tjetër përveç shirkut dhe idhujtarisë, përveç paganizmit, Allahu e fal, edhe mund ta fali. Tha o pejgamberi i Zotit, djoje këtë hadith që ta transmetosh. Tha o pejgamberi i Zotit, kur nuk kam qenë musliman, pra ishte qafir në atë kohë, u zotova për Allahun dhe thash o Allahu Zotim, nëse më ndodh kjo mirësi, do t'i therë disa dhe vend filan vend dhe caktoj një vend me emër. Tha o pejgamberi i Zotit, tani që jam bërë musliman, am lejohet që këtë zotim që e kam bërë për Allahun ta çojnë vend? Tha pejgamberi alayhi salatu selam, djoje, qale hel fiha wathan au idun min a'yadil jahiliya. Tha pejgamberi alayhi salatu selam, a ka aty ndonjë idhull? A bëhet aty ndonjë fest pagane? Nëse nuk ka në të idhull apo fest pagane, atëherë çoje në vend zotimin që i ke dhënë Allahut. Përndryshe, tha, në mos e qonë në vend këtë loj zotimi. Mos e qonë në vend këtë loj zotimi. Pejgamberi alayhi salatu wasalam, i cili tha la'an Allahu men dhabaha li ghayri Allah, nuk e tha kot. Është i mallkuar dhe i përjashtuar ai që therr kurban për dikë tjetër, jo për Allahun. Prandaj ti këshillojmë njerëzit, ti këshillojmë që mos ta humbin fjalën la ilaha illallah me akte të tilla dhe me vepra të tilla, se fundja fundit, o vëllezër, ne kemi përgjegjësi dhe amanet ti shpëtojmë njerëzit, ti mbrojmë njerëzit. E nëse marrim vesh se dikush bien veprime të tilla, ta këshillojmë për hatër të Zotit, për hir të Zotit, se ndoshta fjala jon e bën efektin, e jep efektin, edhe njerëzit i shpëtojmë nga ignoranca dhe padituria dhe rënja në shirk me padije apo mohimi i Zotit, ndoshta edhe me dëshirën e mirë.